E sot do të flasim për edicionin e dytë të New Born Kosova, për festivalin ndërkombëtar të artit dhe vallëzimit, i cili do të fillojë nga data 8 pra nga sot deri më 14 gusht. Kam kënaqësinë që sot në studio ta kemi drejtoreshën e këtij festivali, zonjën Zymrie Grajçevci, me të cilën do të shpalosim rrisitë e këtij edicioni. Zonja Grajçevci, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe ju për ftesën, kënaqësi çdo herë. Ne kemi shumë arsye për të diskutuar, për të folur, për të biseduar sot, por fillimisht na njoftoni me Federatën Ndërkombëtare të Festivaleve dhe Vallëzimit. Të dimë shumë konkretisht rreth saj dhe më pas hyjmë edhe në detajet e tjera. Çfarë lidhet? Federata Ndërkombëtare e Vallëzimit dhe Festivaleve është krijuar, themeluar që në 2012-ën. Iniciativë në mes të Turqisë, Koresë dhe Bullgarisë. Do të thotë aty është i gjithë i gjithë thelbi i federatës, pastaj gradualisht numrojmë diku 80 shtetet nga gjitha kontinentet që janë pjesëmarrës. Në mesin e tyre është edhe Kosova, do të thotë që nga 2014 ku unë përfaqësoj Kosovën në këtë federatë. Do të thotë mas 2 viteve që ekziston federata është antarësuar edhe Kosova, do të thotë në fillet e saj. Cili është misioni i kësaj federate? Kjo federatë është urlidhëse, do të thotë mes shteteve, është adresa, është dera për të bashkunuar shtetet mes vete, kulturat, prezantimet e tyre, pastaj kombinimet mes festivaleve, do të thotë është si një thjesht, është si një adresë ku të gjitha shtetet i orientohen dhe drejtohen kësaj federate për të zhvilluar aktivitetet e tyre në bazë të interesave të secilit shtet që ka. Zonja Grajçevci, që nga viti 2014 edhe Kosova është pjesë e kësaj federate. Si shihni inkuadrimin e vendit tonë në këtë federatë? E para është e mira kësaj është që edhe Kosova është pjesë e gjitha shtetën, do të thotë aty është me drejtat plotën në këtë federatë, nëse votohet nga një shtet që mund të njëhet si shtet shumë i zhvilluar, njëjtë vlen vota edhe Kosovës, sado që është si shtet i vogël, por që me punë, me gjitha aktivitetet që kemi zhvilluar, e kemi zonë kogja një vend të rëndësishëm edhe një vot që vlen të meritohet nga të gjithë. Vërtet bukur, kënaqësi të dëgjosh lajmet e tilla. Po flasim tani për New Born Festival, që është festivali i parë i vallëzimit me karakter internacional, pra ndërkombëtar, që organizohet në vendin tonë. Si erdhi ideja për të krijuar, realizuar, organizuar temë kështu më mirë një festival të tillë? Unë në vetë vinë nga ansambli Shota, si artiste, ansambli Shota, dhe thotë, të shenit artiste për të prezentu kulturën për mes valës, dhe thotë, tjep mundësine dhe tjesh për prezentën shumë festivale. Dhe në me vite, dhe thotë, që o banë 23 vite tashma, gjdo herë kemi marë pjesë Kosova, duke prezentu shtetin tonë, dhe asë njëherë nuk i kemi ftu dika që tjetë në Kosovë. Dhe kjo nga përvoja jonë, nga dëshira jonë, nga të mira që sjell një festival në një vend, do të thotë e ka zhu dëshirën tonë që të punojmë edhe ne, do të thotë nëse dikush na jep një ftesë, të jetë reciproke, të ftojmë edhe ne, do të thotë dhe është punu, do të thotë që kur kam fillu në federatë, ka qenë qëllimi imi, por është dashur edhe të prek edhe këtu gjendjen tonë, do të thotë në Kosovë, derisa të plotësohen edhe kushtet. Pastaj në 2009 vetëm e nisëm si iniciativë që të punojmë këtë drejtim, por që filluan pak sa u komplikuan gjërat me Covidin, me këto, dhe hapi i parë si levizën, këtë drejtim ka qenë 20 orë i Shlirimit Kosovës, që kemi organizuar me një grupë, një ansambël nga Meksika për të festuar 20 orën e Shlirimit Kosovës, do të thotë me 20 aktivitete në kuadër të qershorit 2019-s. Pra me aqë sa po kuptoj, do të ketë shumë të ftuar në kuadër të këti edicioni. Jeni të kënaqur me pjesëmarrjen e artistëve të huaj? Po, vitin e kaluar ishte veç edicioni dytë, edhe sa po kam baruar edicioni, po më në edicioni parë ishte vitin e kaluar, dhe sa po ka përfunduar edicioni i parë, kanë filluar aplikimet për edicionin e dytë. Në thotë ka qenë befasuse edhe për mu, mirë po feedback ose dhe komentimet e pas festivalit të grupeve dhe pozicioni dhe lavdata që janë marrë, në thotë në federati ka ba shtetet kureshtar e para që të vinë të njohin Kosovën përse afërmi, sepse është e shtedishme që
Në para 20 viteve, në gjithë botën është folur për një Kosovë, një Kosovë e dalur pas luftës, një Kosovë me problemet më dhaja, do të thotë edhe është ajo kurresja që të vinë të shohim çka është Kosova, kush është Kosova, si mirëpret Kosova, si ushqehet Kosova, si vallëzon Kosova, si feston Kosova, dhe po, ka pas të interesuar, ka ndodhë prej një shteti, kanë aplikuar 4-5 grupe, po që është dashtë të filtroj edhe të pranoj ato, që unë mendoj që më kanë si e kualitet më shumë. Festivali duhet përmendur se edhe ka karakter garues. Dhe kur përmendin fjalën garues, natyrisht në mendjen e vjedhë juria profesionale që do t'i vlerësoj këtë artist. Po. Mund të përmendim se kush do t'jetë pjesë e jurisë? Që nga edicioni parë e kam pas qëllim t'jetë garues, sepse në momentin që është një garë në mes grupeve, edhe ofrohet më shumë, do thotë profesionalizëm, për kushtim më i madh, sepse secili dëshiron të jetë më i miri. Edhe në garën e tyre për të qenë më i mirë, fiton Kosova sepse prezantohet edhe është një program i më i mirë se sa tjetë vetëm revial. Edhe vitin e kalum, edhe këtë vit, juria do tjetë internacionale, kuptohet edhe një vendor për të qenë edhe ne si vlerësues, por janë nga vetën vendet, do të gati për thuaj se nga të gjitha kontinentet, jam mundu mi prek. E kemi nga Turkia që është edhe një kosishtë edhe nën kryetari i gjithë federatës, kemi nga Spanja, sepse pikrisht Spanja nuk në ka njohë, kemi nga Guam, një meki federatës që ajo është përfaqësues për shtetin e vetë që përfaqëson Oqeanin, që edhe ata nuk në ka njohur, Meksike njëkohësisht, edhe Panama. Do thotë, ky kombinim, po, ky kombinim, sepse edhe prezantimet e grupeve janë të priku në disa kontinente. Do thotë, që të ketë edhe zgjedhje edhe vlerësim të gjithanshëm. Zonja Grajçevci, po flasim për 5 ditë të cilat do të jenë të mbushura, besoj me aktivitete të natyrave të ndryshme. Ta tregojmë, ta shpalosim pak programin e këtyre ditëve edhe për shikuesit tanë? Po, me kënaqësi, sigurisht. Që sot do të kam fillu aktiviteti i neve si organizator, sepse Panamave që është rrugës, do të përzbuloj që dhe Panama është pjestare, do të në garë, ata vetë jam rrugës për të hyrë në Kosovë. Data 8, pret, është ajo pjesa ku është më shumë për neve si organizator, do të pritja, akomodimi, sistemimi, sigurimit, gjitha ato që duhet ne t'i kemi edhe t'i ofrojmë shteteve. Data 9 është zyrtarisht që hapet festivalit, ku do t'hapet me një defile në për qytet, në sheshin tonë, duke filluar faktikisht që nga akomodimi ku e kemi në qendrën e studentëve, që janë gjithë vendosur në për konvikte, që aty fillon do thotë si një loj defile, si një loj kalimin e për qytet, por që ajo duke valzuar, duke garuar, fillon nga sheshi Skënderbej deri tek sheshi George Bush, të gjitha shtetet duke valzuar, duke promovuar vetë vetën, duke bashkunuar me publikun, do thotë prezentohen në mënyrën më të mirë që të fitojnë edhe një lloj një çmim simbolik që e kemi para pa për defilen më të mirë rrugore, do thotë. Dhe e mira e së mirës është se të gjitha këto aktivitete, këto performancat e juaja nuk do të organizohen vetëm në Prishtinë, por edhe në komunat e tjera. Jo, në këtë vit i kemi vetëm në Prishtinë. Po, jemi fokusuar tek kryeqyteti, sepse edhe lokalizohet më shumë kuptimin e angazhimeve. Okej. Vitin e kaluar ka qenë për qytetet ndryshme, për 10 ditë që është mbajtë ky festival. Okej. Sepse edhe qëllimi ka qenë i caktuar për 10 vjetorin e federatës në 8 ditë aktivitete, me që është edhe 8 vjetori i Kosovës e ndarësuar në federatë. Këtë vit do t'jetë 1 javë tëra, 5 ditë aktivitete, gjitha në qendrën e Prishtinës. Data 9 veçsisht që ju njoftova do jetë me parakalim, do t'jetë me defilene për qytet në shesh. Data 10 është tur turistik më shumë për të prezentuar Kosovën në këtë formë, do të letë shihet pak edhe historia dhe në bukuritë natyrore dhe ushqimin tonë dhe gjitha, do të tjetë një farë vizite e ditore gjithë Kosovës me atë sa më rije të kuptohet në mrenda 12 orëve. Pastaj gara fillon me datë 19, nga ora 8 mbrëmje do jetë, por që publiku mund t'i shoh artistët edhe gjatë provave, do të thotë, në skenë edhe gjatë ditës, do të kenë mundësi t'i shohim edhe
në për qytet, edhe në gjitha forma, do thot, është me afërt me publiku, do thot, 11, 12 dhe 13 janë garat, se cili grup do bëj prezantim 10 minutësh, përveç natës finale që do jetë 5 minutësh dhe shpallja fituze, sepse dhe ajo pjesë e merë kone caktuar, dërsa të shpallën, dërsa të, do thot, do jetë 2 herë 10 minutësh edhe 1 herë 5 minutësh për garën kryesore. Tani përmendët publikun, të gjithë ata që duan që nga afër të shohin këto shfaqje, këto gjëra kaq të mira që po përmendni ju tash sa minuta, si mund të bëhen pjesë e tyre? Ky festival është jo komercial, sepse është i hapur për të gjithë. Festivali prezentohet mes popullit, në sheshet ku populli del me familjen e vet, ku të gjithë dalim për një mramje, për të vreskuar, për të relaksuar, në thot dhe ne i ofrojmë këtë festival, këto programe, këtë laramaniku, kostumësh e kulturash, për gjithë poplin që dalin në sheshen e Prishtinës. Në thot, nuk ka diçka të veçantë, thjesht çka duan ata të marrin disponimin me veti, familjet e tyre, sepse është program, është diçka që edhe fëmijë vlen edhe është e mirë dhe është edukuese edhe për fëmijët, edhe tek gjyshrit tanë, do thotë, për gjitha shtresat, për gjitha moshat, për gjitha... Pra se cili mund të gjej vetën? Se cili mund të gjej vetën në këtë event, do thotë, vetëm të dalin në shesh dhe të shiojnë pa asnjë lloj obligimi, thjesht me tërë disponimin e tyre, njëkohësisht edhe diaspora, shfaqje që e kemi këtu, me që dhe jemi munduar që dhe në kohën kur ata do jenë prezent, të bëhet ky event që tjetë edhe sa ma madhështore, sepse dhe ata meritojnë që ne të mendojmë për ta dhe dhëtë tja bëjmë një pushim sa më të mirë edhe sa më të kanë shumë dërsa rinë në Kosovë. Keni vërë shumë mirë. Të realizosh festival të bërmasave të tila, zonja Krajqepci, nuk është edhe shumë e letë. Keni pas ndo një vështirësin, ndo një sfid, qoftë edhe nga përkrahja? Janë sfidat, janë lodhjet, janë gjitha, po e ka dhe kjo atë vetën që neve vishnana japë ma shumë motiv. Ju në zitë ndoshta? Po, sigurisht është pak sfiduzi kjo që nga bënë me... Në thjesht është tjeta jonë, është bota jonë edhe për neve është ma atraktive kur janë gjonat ma të fështira. A fështirësi këtë vit ka pas, po jo atë sikur vitin e kaluar, sepse nëse vitin e kaluar i kam thonë dikuj do t'a bëj, këtë vit ka qenë e kam bërë. Në thotë shumë e letë për mu për t'i bindur ose për të dëshmuar punën ose për dëshmuar punën që unë e ofroj edhe e bëjt. Në thotë kuadër gjithë festivalit edhe të mira që i sjellë ky festival. Nuk është jo, po është shumë e letë një performe sepse në këtë edicion edhe shteti ka ndihmuar të tërin, po thuaj se. Në bashkëpunim me ansamblin Shota këtë vit kemi bërë një marrëveshje që t'jemi një koqirt për bashkët, të t'i presim, të organizojmë festivalin, në thotë, së bashku. Pastaj është ajo shtytja ma madhe dhe përkrasi ma e madhe Ministria Kulturës, Ministria Arsimit, Ministria Punëve të Jashme, e Brendshme, do thotë, gjithë kanë dorë nga pak për të bërë më të mirën. Do thotë, nëse gjithë i delegojë i marrin me pak obligime, do thotë, nuk është shumë për asnjë, e për një festival, për një Kosovë është mjaftushëm. Do të thotë shumë? Do të thotë shumë, sepse nëse dikush merret me akomodimin, dikush përkujdeset për jurin, dikush përkujdeset për programin, për gjitha këto atëherë e bënë më të pasur edhe festivalin dhe prezentohen ne sa më mirë në nivel ndërkombëtar. Në fund të ditës, nuk thotë askush Zymire Graqevë si po thonë Kosova. Pikresht. Ose në kalendarin e federatës, kalendarin zyrtar të festivaleve, nuk shkruan aty Zymire Graqevë si ndaj vetë po thuhet Kosova. Në thotë, edhe une du të kem kujdes të jashtë zakonshëm për të prezentu sa ma mirë Kosovën tonë, sepse në një takim, në një kongres, në kudo, aty më shënon Kosova. Në thotë që është përgjithësi edhe një kosisht edhe po gjakrenaritje më unë ajo që e prezentoj.
Natyrisht. Sonja Krajçepci, unë ju falenderoj shumë për këta minuta që ndatë, në mënyrë që të kuptojmë më shumë sa i përket edicionit të dytë të festivalit Newborn Kosova. Ne për këtë festival në lidhje me aktivitetet e shumë çka tjetër, do t'ju njoftojmë edhe përmes programeve tona siç janë 21 grad, e programi mëngjesit, programet e tjera të Radio Televizionit 21, pra do i sjellim patjetër që kemi edhe sponsor medial, domthonë edhe kjo sigurisht që bën vetën. Edhe është një rëndësi e veçantë sepse puna jonë, nëse nuk prezentohet media përmes jush, atëherë mbetet diçka e shuajtur, nuk mbahet mend. Ndërsa me përkrahjen e ujit sigurisht që do të madhështohet edhe më shumë, edhe do të prezentohet edhe më shumë çdo aktivitet që do kemi. Faleminderit shumë. Është kënaqësi me prezentu gjëra të tilla e gjëra kaq të mira, zonja Krajçepci. Respekt. Kënaqësi që ju pata sot.